ajo që është precedent i krijuar për shkak të luftës politike, me rastin e Sali Berishës, do t'ju kthehet te krahaset e veta. Po. Sepse ka një gjë, etimi, nxitimi, apo show, apo një gjë që bën përshtypje, është që arrestohet cili do shumë më përpara se sa ta arrestoj prokuroria. Nga dalin këto live. Faleminderit. Kjo është një pyetje domethënë për median. Këtu është media është në funksionin e vet. Media është në funksionin e vet. Por lajmet që dalin, dikush duhet të shkohet sepse është sekret hetimor nga prokuroria. Ore dakord, po kjo është sepse nuk është këtu. Media është në rolin e saj. Dakord, media pun ka rënë kam po të marr lajme e qis atë të vjet. Problemi unë nuk e kam me media. Nuk kemi të bëjmë me prokurorinë, me institucionin e prokurorisë përse nxjerr lajmet që e bën gjyqin publik përpara kanë ndodhur me ju. Prandaj unë kam thënë po ta them po pra me të gjithë. Prandaj unë kam thënë direkt edhe po e them edhe sot. Për shkak të skandalit që ka shpërthyer me rastin e zëvendës kryeministrit, Edi Rama duhet të dorëhiqet, Shqipëria duhet të ketë një qeveri tranzitore, dhe një qeveri tranzitore që përgatit zgjedhje, po themi, të lira, të barabarta dhe të ndershme, vendoset si piket pa diskutim të gjithë elementet e tjerë që kanë të bëjnë me shtrimin e një rrugë për ta demokratizuar Shqipërinë. Kështu siç është me palë, pra shikoje pak tani në diskutimin publik, se po flas hapur pavarësisht se rrallë flasin politikan. Po politikanët duhet flasin hapur, ato që kanë. Shikoj pak në këtë se ka dhe një lloj, po themi duhet ketë edhe një lloj sensi kjo gjë. Shikoj pak si ndahen me palë edhe në debat njerëzit që kanë, po themi ajo që thash përpara, që janë elita e mendimit. Po. Kur ndodh për një që është i kundërt, i një partie, thonë për të njëjtin rast tonë të kundërt aty, u ndodh pasaj për një tjetër. Kjo me Baton Haxhiun me ju edhe qëndrimi që ma sot. Marrin Baton Haxhiun qëndrimin me ju ka marrë kundër. Tash është e njëjta pamje. Po shiko. Bromer në Jova tha që Belinda tha nuk mund. Që unë jam edhe unë për këtë. Belinda janë në Bullgari, por nuk mund skelen. Kur shkojnë se krijohet precedent, se ndjen se për mendim po ta them. Unë domethën kam bër i pari në 34 vite që janë bërë, jo deputet, po shtetas që dënohet për atë vepër penale. Për atë vepër. Në burg. E dyta, unë dënohem për fjalë. Pra unë dalë dhe them që shiko, dhe për një fjalë që është bërë investigim mediatik.